Me kërkesë të prokurorisë për krimet e rënda, gjykata ka vendosur sekuestrën për 9 apartamente me vlerë 260.000 € në bulevardin kryesor të Durrësit. Banesat janë regjistruar në hipotekë në emër të 22-vjeçarit Arlin Kalaja. Sipas akuzës, ekzistojnë dyshime se kjo pasuri është krijuar në bazë të purimeve të paligjshme dhe kriminale të babait të tij, Fatmir Kalaja. Hetimet ndaj tyre kanë nisur nga prokuroria e Durrësit në muajin prill të vitit 2016. Pas informacioneve se ata kishin qarkulluar shumë të konsiderueshme parash në llogaritë e tyre bankare. Sipas prokurorisë, Fatmir Kalaja besohet se ka përfituar shumë të konsiderueshme parash në Itali, ku është proceduar për vepra penale si vjedhje dhe vrasje me dashje.